pastaj këto të tjerat, jo ky ai këtu s'është fare punë për emrash, personash etj etj. Unë mendoj që një asociacion që është brenda kornizës kushtetuese të Kosovës, që është në sinkron me të gjithë pritshmëritë e komunitetit demokratik, që i jep vet administrim, vet menaxhim, quani si doni, atyre që e përbëjnë, pa e vënë në pikpyetje asnjëherë autoritetin e institucioneve të Republikës së Kosovës, që i jep mundësi t'i bëjnë ato që duan të bëjnë për arsimin dhe për shëndetësinë, dhe që pa tjetër gjen miratimin e gjukatës shtetërore të Kosovës, është gjëja që duhet sot Kosovës. Tjerat janë gjitha dokra të rrezikshme që mund të çojnë, po them dhe herë tjetër, në mund të çojnë Kosovën mbrapsh në kohën e bronzit. Këtë ditë them unë. Dhe kjo është serioze, kjo nuk është diçka që ja po zbaton ligjin. Nuk ka lidhje fare. Kjo është diçka shumë serioze. Dhe është e gjithë bota që do të mirën e Kosovës, dhe nuk janë vetëm ata që aleatët europian edhe amerikan. Janë dhe aleat të tjerë, të cilët janë shqetësuar. Shumë shqetësuar, madje. Të cilët duan zgjidhje. Dhe cilët nuk arrin dot ta kuptojnë se çfarë kërkon Kosova më tani, kur të gjithë janë të fokusuar që të bëni këtë dhe do të shkojmë tek njëja ndërsjellë. Shumë e thjeshtë.